آمين. نستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونثني عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ونشهد أن لا وحده لا شريك له ولا نذير له ولا مثال له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي وصل مندنا العيد الأضحى ونشكر سبحانه وتعالى القائل في القرآن العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي وممات لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. ويقول سبحانه وتعالى في القرآن العظيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. ويقول نبينا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم الحج عرفة. ويقول صلى الله عليه وسلم ومن لم يضحي فلا يقربن مصالانا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Falemënderimi dhe lavdata të takojnë të madhërishmit Allahu Subhanehu ve Teala, atë të cilin Allahu udhëzon në rrugët të vërtet, s'ka kusht që mund të largoj nga rruga vërtet. A që ja ka këthi shpinë në rrugës, Allahu s'ka kusht që ja ofron të mëshira e vetë. Pa aqa shpëtimi dhe batikatit, Allahu gjofshin për të dërguarin e ti, vullën e gjithë pejgamberis, më të dashën dhe më të ndershën e gjithë njerëzimi dhe gjithë krijesën, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme dhe të pastër, ashabul kiramit radiallahu anhum dhe të gjithë ata të cilët ndjekin rrugën e tij dhe do të vazhdojnë ta ndjekin derisa të ekzistojë fjala la ilaha illallah, derisa të ekzistojë fjala hinore Kur'ani famullar në rrugën tokë. Në ajetin e lartë përmendur Allahu i madhërisëm neve besimtarve na tregon bismillahirrahmanirrahim kul inna salati thuaj namazi im që e bëj për kushtim për Allahun, wa nusuki dhe kurbanin që ka e therë për hirë të Allahut, wa mahjaje dhe jeta jeme që kam lindur dhe kam ardhur në këtë botë, wa memati dhe vdekja e ime lillahi rabbil alamin dhe të jenë pastër vetëm për hirë të Allahu Gjellëshanahu, la sharika leh, asësi ati nuk i përshkruajmë shokë, vë bidhalika umirë të anë u alën muslimin, pikër ishë për këtë gjënë e të gjithë jemi të urdhëruar, dhe ne nuk i përshkruajmë asësi shirkë Allahu të madhërishim, nuk i përshkruajmë shokë.
Vetë vërtet, vlezër të dashur, gjeni me mua në ditën më të ndershme, më madhështore, kur të gjithë muslimanët anë e banë botës, bënë të këbire duke e madhëruar dhe lartësuar Allahun e madhërishëm, dhe ki të këbire Allahu Ekber, Allahu Ekber, kam betë prej momentit kur vjenë, pasi që vunës prof Ibrahimin a.s. Allah e madhërishëm për premtimin dhe besën që të ta therë gjallin kurban, premtimi u realizu për nga meri e murë tjallin e ti për nga merë, do me thonë Ibrahimi a.s. e murë tjallin e ti Hazreti Ismailin a.s. për ta realizu atë qka ja ka kujtu Allahu për ta porosit, Allahu për ta realizu premtimin e ti që ka thënë, o Zotë si të ma pështim u fumi, unë të ta bëj për hirë të në kurban. Dhe kur shkun, wa eslema lil gjebin, të gjithë unë nështruan para sprovës së Allahut, por Allahu e tregoj realitetin hinor se feje islame është feje e paqës, feje që nuk e dëshiron derdhe në gjaku të njeriut, po e zavëndësim ja pruni kurbanin, që të gjithë besimtare që e therin sot kurbanin, qofshin ato që jenë e haqë, qofshin ne që jenë jashtë dhe thosë vedit haqit, të gjithë që i bashkët gjithë në këtaj qëllimit, vlera dhe se vabi kurbanit është si kur me e therë e vladin tonë për me bo sakrificë për hirë të Allahu të madhërishëm, pra ndaj vjen me leku, i thotë Allahu, njaftë o Ibrahim, u kryrë të në jodë, u pasë ajo thikë që ka mundoshe të arëtheri qafën e djali tonë, u bo qafën më e fortë se hekuri, që gurin e mëshojnë në di pjesë unda, edhe nuk u prej qafën e djali tonë, kjo është një shenë e pasë, se Allahu kun feje kun, bohu dhe bohet, në këtë mënirë, Allahu Gjeleshanu dashti që ta shpëtoj, Hazreti Ismailin, në përmjet ti, dashti që ti shpëtoj të gjithë e vladët tonë, mos i bënë kurban, se si kur ta kështë bo, Ibrahim i gjallin e ti, edhe ne do të ishim i bligon fëmi i tonë për t'i therë, por në vend asaj, Allahu e boni fejën e paqës, fejën e lumëturis, që vend asaj të therët kafsha kurban, por në jeti pasët që ta afrohen atëk Allahu Gjeleshanu, me një jesin që filimi të jetë pasët për hirë të Allahu Gjeleshanu, dërsa vlera, se vapi si kur me e therë e vladin tonë, shifë që fa bleret ma dhe ka kurbani në fenë Allah, dhe vlenë me leku i Allahu në krahun e djallë, duke e mbajt dashin, me brina, dhe duke bët e këbire, Allahu Ekber, Allahu Ekber, thot Allahu është më i madhi, Allahu është më i madhi, kur i ndëgjon këto fjarët Ibrahimi a.s. e qënë kohë këtë qërë, e shenë me lekum duke arë, duke zbrit për qërë, thot La ilahe illallahu, Wallahu Ekber, thot s'ka të adhuruar tjetër për posë Allahu, me të vërtet Allahu është më i madhi. Kër i qelsit edhe Ismaili e kupton se Allahu nuk e pas ka bo emër që të therët me të vërtet Ismaili, por të në bapë e birë të ditë të nështronë këti kësaj sprovës, këti nështrimit, provimit të madhë, e thotë, falë mënirë më të madhështore, falë më ndërëse, Allahu Akbar, walillahi l'hamd, Allahu gjithë qish i takon madhërija, se ajo është më i madhi Allah, dhe dhali, walillahi l'hamd, dhe falë ndërimit e plota janë vetëm për Allah. Dita e gjeshme, ka qenë dita e Arafat, ditë që është kusht për të pranuar haqillaki, ku thotë Muhammedi a.s. el haqju Arafat, Haqi Lëki është pikërisht në Arafat. Ai që nuk kanë qëndruan në Arafat, qoftë edhe një moment të shkurtër, nuk ka haq. Haqin e ka të papranuar, përderisa nuk është qëndruar. Çka kemi bërë gjithë, çfarë vepra kemi bërë haqilerët tonë në atë vendin e ndershëm, inshallah Allahu edhe neve dhe juve të na gëzojë edhe vitet e ardhshme për me e vizitu atë vend të ndershëm dhe për me u përgjigj ftesës së Allahut Xhaleshanu për me përcu. Në këtë rast, vlezër të dashur, që haxhilerët namazin e drekës dhe i qëndijës e kanë falë me një ezë dhe di i kamete në vendin e Arafatit në vaktin e drekës. Dhe pastaj kanë bërë tërë ditën lutje dua deri në mbrëmje. Pastaj në mbrëmje kanë shku në Muzdalife. Në Muzdalife kanë bledh guralec. Sa guralec kanë bledh? Gurës të vogël, kanë bledh 4 të 9. So vetëm 7 ditën e parë beramit, i hudhin 7 gurës të shejtanit matë, pas taj e përnë 7 herë të avaf qabën,
edhe lirohen prej veshës së ihrameve, i veshin teshet normal. Dersa ditën e nesërme do t'i hudhin 21 gurës, do me thonë 7 gurës të shejtanin, i vogël, 7 i mesme dhe 7 i madhi, kështu bëjnë këto 21. Edhe 7 ditë sotshme, bëjnë 28. Ditën e mbas nesërme, përsëri 3 vende të hudhin ka 7 gurës, bëjnë 21 gurës, edhe këto 21, kretë bëjnë 49 gurësi, mënira e gjujtës është Bismillah Allahu Akbar. Simbolika e kësaj, qëka dhe të ose, a me të vërtet e gjujnë atë shejtonin e vogël të mesmin apo të madhi? Jo, këtu qëllimi është diçka tjetër. Simbolika e asaj është se gjatë jetës që është mashtruar njeriu me gabime dhe mëkate që është përplot dhe është ku në atë vendin e ndeshëm për të penduar sinqerisht dhe për ta çuar këtë kushtin e 5 hinor Islam kur kryerjen e haxhit, thotë el haxhu ke thotë me kush e kryen haxhin dhe nuk ka bërë dhe me thonë fjale ime, dhe nuk ka bërë dhe me thonë shkelje të normave të haqë, rëgja ka ljomin veledet umërën mu, e është këthirë në shpisi kur e ka është linë për njënës vetë, në të aspektin pa asë një farë mëkatë, dhe në këtë mënirë, me gjutin e guralecëve, simbolika e saj është që i ka hudhë mëkatë që i ka mashtru gjatë jetës e ka luash në derin që atë moment, shejtoni i malkuar dhe është pendu, është këthi rrugës e sinceritetit, rrugës e shpëtimit. Në ajetin tjetër, këtë Bismillahirrahmanirrahim, inna a'tayna kal kauthar, në surët Al-Kauthar, pikërisht është i ndërlidhet shembulli i Kurban Bayramit, thotë ne ta kena dhënë ti Kauthar-in, fasalli Kauthar, për të se ujti Kauthar-it, të cilët dhe jesë burim, në gjennet për besimtarë që dhe pinë të ujti për nga meri së në lovëllësim, fasalli lë rabbi ke falë, min jetë së gjertë për Allah, wal har dhe therë pre Kurban, in në shani e ke huel e pëte, me të vërtet në ata i banë farësosën, se ato u talëshin me Muhammedin a.s. se i vdiqën fëmijt, për dhe pabesimtarit dhujë, ma nuk përmendet emri Muhammedit a.s. Muhammedit. Në këtë mënirë, pëngamberit sallallahu a.s. përmendet anë banë botës, që e zani Muhammedije anë banë botës, dhe gjohën në 7 sekundë. Emri Muhammedit a.s. tu përmend, u që salavati për nga meri sallallahu a.s. nga anë e besimtarëve anë bërë në botë, kur të lagëritish, breda 24, në 7 sekundë përmendit emri Muhammedit sallallahu a.s. Asë është të një argumentet për së drejti Allahu Gjeleshanu që e kanë kritur këtë për nga meri dhe ata tjere të shëndrojnë në farësosët dhe të shkatruar qofshin. Dhe e funta dhe e përfundojmë këtë ligjeratën e sotshme me lejnë Allahu duke u afërgëzuar. Thotë Muhammedi a.s. kush nuk kryen kurban, dhe me thonë ka mundësi, ka kush edhe nuk e kryen, felaju kërriben në Musa Alana, le Musta afrohen në gjami tonë. Lusëm Allahun që në këtë ditë të shenjë, Allahut të në prënuja adhërim këtoj, dhe të gjithë juve për herë u qoftë festa e bekuar e kurban Bayramit, inshallahu ta'ala, edhe në herët tjera të arshme, takohen e në mënirë vlazerorë, inshallah edhe këtë mënirë, gjithë se bashku, takohen e në gjennetet e Allahu Gjellëshanuhu. Ala, inna ahsen el kelami, wa blagan nidham, kelamu Allah, il malik, il qadir, il aziz, il allam, kema kala Allahu te baraka wa ta'ala, fi nazmi il kelam, وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ الحمد لله الحمد لله الحمد لله الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين تعظيما لنبيه تفريقا لكرامة شأن شرف صفيه فقال عز وجل من قائلا مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون Mais te vertez Allah e o drone para te dar siba, merci de din te ofert me, si de jun dalon ga immoralitet i ve pra të shumtora dhe dhe dhuna, e gjithë këta janë pa ata të cilët din të legjikun. Allahu Akbar.